ndryshon ligji për sigurinë ushqimore duke vendosur një kontroll më të fortë për produktet apo prodhimet në të gjithë zinxhirin deri te konsumatori. Ministria e Bujqësisë tashmë ka nisur konsultimet me grupet e interesit. Ndërhyrjet në ligj përmirësojnë disa dispozita të ligjit aktual duke marrë shkas nga problemet e dala gjatë zbatimit të tij. Drafti është përqendruar kryesisht në përmirësimin e dispozitave lidhur me procesin e analizës së riskut dhe ndarjen e kompetencave ndërmjet ministrisë dhe AKU-s në lidhje me këtë proces. Rregullimet e bëra synojnë që të pasqyrojnë si në lidhje me statusin ashtu edhe me funksionet e autoritetit kombëtar të ushqimit, konsolidimin e saj si autoriteti inspektues më i lartë në fushën e sigurisë ushqimore, si dhe në të gjithë hapësirën e fushë veprimi të ministrisë. Së dyte janë riformuluar dhe përmirësuar dispozitat në lidhje me dokumentacionin që shoqëron ngarkesat e produkteve ushqimore që importohen apo eksportohen nga Republika e Shqipërisë. Në ligjin aktual nuk mbuloheshin me dokumentat e origjinës produktet me origjinë shtazore dhe janë të paqarta kërkesat për produktet me origjinë shtazore. Gjithashtu edhe kontrolli në pikat e inspektimit kufitar përcaktohet jo i plot dhe në projekt ligji janë përcaktuar dispozita të cilat përafrojnë legjislacionin ton me atë të Bashkimit Evropian.